Jemi rikthyer në studion e Kuovadis, me mua është bashkuar komisioneri shtetëror i zgjedhjeve, zoti Ilirian Cilibashi. Mirëmbrëma zoti Cilibashi, faleminderit që jeni në Kuovadis. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. KAS ka regjistruar Partinë Demokratike në zgjedhje me Enkelejt Alibeajn. Një vendim ndryshe nga ai që ju kishit marë më parë, le themi, dhe kemi të bëjmë me dy qëndrime të ndryshme. Sipas jush, si e keni parë vendimin e KAS, si një vendim konform ligjit apo si një vendim politik? Nuk kam asnjë arsye ta besoj dhe ta them që ai ka qenë një vendim indikuar nga interesa politike, por natyrshë mund të them që të parit e ligjit ka qenë ndryshe i nga anë kasit, ka qenë ndryshe nga ajo e komisioneri shtetëror. Në bindjen time qëndron fakti që zgjidhja që erdhi si rëdhoi vendimarrjes komisioneri qendror të shtetëror të zgjedhjeve ishte në përputhje dhe në respekt të parashikimeve të kodit zgjedhor. Gjithsesi, kodi zgjedhor ka parashikuar të drejtën e KAS për të vendosur mbi vendimet e komisioneri shtetëror dhe mbi vendimet e KAS-it është kolegji zgjedhor. Kështu që në fund fundit do duhet të pranojmë vendimarit e instancave të fundit, pavarësisht bindjeve tona ligjore, mbi çështjet caktuara të ligjit. Për ta përfunduar, ose për ta thënë më në mënyrë më të përmbledhur, edhe pse respektojmë plotësisht atë vendimarje në cilësinë e komisionerit shtetëror, bindja ime për vendimarjen e marrë nga ana ime mbi atë çështje qëndron ajo sikur se e shprehu në vendimin tim. Jeni njohur ju me vendimin e zbardhur të KAS? Çfarë komenti keni pas së zbardhur? Jam njohur dhe realisht nuk dua të bëj asnjë lloj komenti pasi kjo qoftë edhe për shkak të pozicionit dhe raportit institucional që qëndron ndërmjet komisionerit shtetëror edhe KAS-it. Por dhe nuk do kishte në fund fundit asnjë lloj dobije. Thash edhe pak më herët që është thjesht një pik vështrimi tjetër e KAS-it në lidhje me atë çështje e ndryshme nga ajo e imja si komisioner shtetëror. Partia Demokratike e drejtuar nga Enkelejt Alibeaj u ka shpallur non grata pas vendimit që ju morë duke thonë se Partia Demokratike nuk mund të regjistrohet në zgjedhje, duke konsideruar të si një qëndrim politik nga ana juaj. Do të ishte mirë që ata t'ia kishin kursyer vetes këtë qasje ndaj vendimarrjes së komisionerit shtetëror. Edhe kjo vlen për raste të ngjashme edhe për subjekte të tjerë të cilët e shohin vendimarrjen e institucionit të ndryshme nga interesat e tyre politike. Me sa duket e kanë të vështirë të shkëputen nga gjithë kjo tradit jo e mirë e sjelljes partive politike kundrejt institucioneve. Të dalësh e të thuar që ai vendim është bazuar në interesa politike pa dhënë asnjë argument dhe pa dhënë asnjë provë, më duket pa sens dhe më duket pa sens për ta replikuar atë. Mendoni se është ngritur kjo nga deklarata juaj se kryetari i Partisë Demokratike është Sali Berisha? Për të disatën erë po rikonfirmoj që unë nuk e kam thënë, edhe nëse e dëgjon çfarë kam thënë, nuk kam thënë që kryetari i Partisë Demokratike është Sali Berisha, por ne nuk kemi çfarë bëjmë sepse do duhet për X apo Y arsye të konsiderojmë se kryetari i Partisë Demokratike është zoti Basha. Kemi arsyetuar që në atë vendimarrje që se kush është kryetari i një partie politike nuk mund të ndërtohet mbi perceptimet e askujt, por do duhet të vlerësohet dokumentacioni zyrtar i cili tregon se kush është kryetari i një partie demokratike. Kjo ka qenë ajo çfarë është thënë, por unë e kuptoj shumë mirë që këtu jo vetëm për kaq shumë gjë në thonjza, por për më pak se kaq komentet e palëve të interesuara janë sipas interesit të tyre dhe kanë vetëm një keqardhje, po
jam shumë se kaq. Selebash, sot është PD-ja e drejtuar nga Sali Berisha që ishtë drejtuar sërish kasit në raport me vendimarrjet tuaja dhe nga gjithë të situatat të zhvilluara në ditët e fundit ku ka një vendimarrje nga ju, i drejtohen kasit më pas, pasit kalojta i afati duhet shurtohen dhe nga kolegji zgjedhor. Mendoni se në kushtet të tilla, ku luhet edhe me afatet kohore, duhet të ketë një ristrukturim të organeve të administrimit zgjedhor, ku nga një vendimarrje KQZ-ja mund kalohet direkt në kolegji zgjedhor. Ndoshta nuk është momenti më i mirë për t'i dhënë përgjigje kësaj pyetje, edhe pse kjo pyetje qëndron, edhe nëse nuk gaboj, ne në këtë studie kemi bërë edhe më parë këtë diskutim, kemi thënë që pas zgjedhjeve të prillit të vitit 2021, do të ketë vend për të vlerësuar se si do të ishte më mirë, apo nëse është kështu mirë, organizimi dhe funksionimi Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Po le të presim dhe zgjedhjet e 14 maj dhe pastaj kemi gjithë lirin, përfshi edhe unë këtu, për të dhënë mendime dhe opinione mbi mënyrën se si është organizuar dhe se si është i struktura institucioni Komisioni Qendror të Zgjedhjeve. Pra, për të qenë të qartë edhe në raport me publiku, në zgjedhjet e 14 majit, krahas Partisë Demokratike do të jetë emri i Enkelejda Libeaj, si kryetari Partisë Demokratike, jo i Lulzim Bashës. Po, pas vendimit kas, tashmë kjo çështje konsiderohet juridikisht e zgjidhur, ai që ushtron kompetencat e kryetarit të Partisë Demokratike është në kryetari zoti Enkelejda Libeaj. Zoti Celibashi, se jemi në këtë atmosferë në zgjedhjeve ku gjithë liderët politikë kanë dalë tashmë në teren edhe pavarësisht se zyrtarisht nuk ka filluar akoma fushata, ka denoncime edhe kundër denoncime dhe së fundmi PD ka bërë një denoncim në lidhje me aplikacionin Aktivisti. Ka qenë edhe sot ditën e sot me Sali Berisha ku ka thonë që shkel disa ligje madje edhe ndërkombëtare. Ka një shqetësim Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në lidhje me këtë platformë? Ka shkelje që kryen kjo platform, apo ja? Është përcjell ky shqetësim nga Partia Demokratike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ne jemi në proces të vlerësimit të kësaj kërkese dhe të këtij shqetësimi. Jemi duke kërkuar informacion më së pari nga Partia Socialiste për të cilën pretendohet se është pronare e këti aplikacioni, por edhe nga institucionet të tjera, të cilat në njërës e një tjetër, mund t'japin informacion në lidhje me çfarë përfaqëson ky aplikacion, dhe nëse ky aplikacion përbën cenim të ligjit zgjedhor, apo dhe të pjesës tjetër të legjislacionit, por përse i përket Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ne do duhet të verifikojmë dhe të vlerësojmë nëse ky aplikacion përdorimi i ti cënon aspekte të caktuara të kodit zgjedhor. Jemi në proces të vlerësimit të kësaj çështje. Po, mund të ketë një vendimarrje ose një konkluzion në lidhje me këtë aplikacion përpara zgjedhjeve të 14 majit? Po, nëse kjo vendimarrje do të ishte pas zgjedhjeve, do të ishte komplet pa dobi, dhe do të kompromentonte seriozitetin më së paku të institucionit KQZ-s, por besoj edhe të pansisë të tisë institucion. Po mund të jetë për para nisje zyrtarisht fushatës? Shpresojmë që të kemi një vendimarje para fillimit të fushatës. Dhe nëse ndalemi të zgjedhjet, vota elektronike në tre bashki të vendit, në zgjedhjet e 14 majit, në Elbasan, në Vorë dhe në Kamës. Çdo të thotë, kur do ta kemi rezultatin e këtyre zgjedhjeve? Po implementojmë këtë sistem të votimit, me qëllim më së pari për të patur rezultatin e zgjedhjeve në këto tre bashki sa më shpejt jetë e mundur. Dhe sa më shpejt jetë e mundur, konsiderojmë kohën, të themi, rreth një orë pas mbylljes së procesit të votimit. Dhe ndoshta dhe më shpejt, por të themi që brenda një ore do ta kemi rezultatin si për kryetar të bashkisë, ashtu dhe për antar të këshillit bashkiak, pra edhe për partitë politike, në Elbasan, në Kamuz edhe në Vorë. Është gjithçka gati për këtë proces? Keni pas probleme me burimet njërzore, me gjithjen e stavit kualifikuar? Akoma nuk është gati, sepse patëm vonesa më së pari në qeljen e bugjetit, në bugjetimin e këti projekti, dhe këto vonesa, natyrisht, impaktojnë edhe vonesa në aspektet të tjera të përgatitjes procesit,
Çështja e stafit është në fakt problematike sepse kërkojnë rreth 433 nëse nuk gaboj operator të cilët do të operojnë këtë pajisje ditën e votimit apo më mirë të themi do të mbikëqyrin operimin e kësaj pajisje sepse në fund fundit do të jenë komisioni i qendrës votimit i cili do ta përdori dhe do ta operoj këtë si pajisje. Është sfidë më vete dhe çështja e informimit dhe edukimit të votuesve mbi përdorimin e kësaj pajisje në këto tre bashki, pra në Elbasan, në Kambës edhe në Vor. Por shpresojmë që koha, edhe pse e ngushtë që kemi në dispozicion, do të na mundësoj që ti përmbushin të gjitha këto obligime. Ishte një eksperiencë e mirë në zgjedhjet e kaluara, në zgjedhjet e përgjithshme, njësia 10 në Tiranë, mos gaboj. Po, nga jo çfarë ne kemi konstatuar, bazuar këtë konstatim edhe në raportimet e medias, por të vëzhguesve, ndërkombëtarë dhe vendas, të përfaqësuesve të partive politike, por edhe të votuesve, pra sa ne kemi mundur ta kapim opinionin e tyre mbi këtë mënyrë votimi, rezulton që në analizë të këtyre, rezulton që nuk ka patur asnjë lloj problemi në pikpamje të sigurisë, jo, por edhe në pikpamje të saktësisë rezultatit. Ne kemi bërë disa kontrole pas zgjedhore dhe ka rezultuar që numri i votave elektronike ishte 100% i përputhur me fletët e votimit që kemi gjetur në kuti të prodhuara këto fletë votimi gjatë procesit të votimit elektronik. Kjo vlen si për rastin e njësisë 10, ashtu edhe për rastin e Vorës në zgjedhjet e 6 marsi 2022. E kupton. Ndërkohë, për të shtrirë ky projekt në të gjithë Shqipërinë, ka një kosto paraprake se sa mund të jetë për zgjedhjet e ardhshme të 2025-s për shembull? Apo është e vështirë për të realizuar? Ne kemi bërë një kalkulim paraprak që shkon tek rreth 35, 36, 37 milion euro dhe ja kemi bërë me dije këtë kryesisht palëve të interesuara parti politike. Natyrisht që janë shumë para, është goxha kosto, se flasim për shifra të mëdha. Ngelet për të vlerësuar nga vetë partit, por edhe nga buxheti i shtetit për të parë nëse janë mundësit për ta implementuar votimin elektronik në rang vendi. Por ajo çfarë ka shumë rëndësi është që fani, nëse do të merret ky vendim, do duhet që ky vendim të merret më një herë pas përfundimit të këtyre zgjedhjeve. Pasi zhvillimi i votimit elektronik në rang vendi kërkon shumë kohë në dispozicion dhe impakton buxhet po resurse njerëzore e të tjera e të tjera. Sot cili bash me eksperiencën që ju keni në drejtim të sistemeve zgjedhore të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, tashmë si Komisioneri Shtetror i Zgjedhjeve, është votimi elektronik zgjedhje për Shqipërinë? Jemi ne gati për ta pasur në të gjithë Shqipërinë, në të gjitha bashkitë edhe për zgjedhjet e përgjithshme apo Nuk kemi të edukuar ende për këtë sistem. Jo, nuk është çështje se njerëzit edukojnë edhe eksperjenca e zonës. Dhe a ka funksionuar në vende të tjera të cilat janë apo ndoshta akuza ndonjëherë për manipulime, për ndërhyrje në sisteme e rikthejnë këtë lloj brishtësie edhe në Shqipërinë për të mos pranuar rezultatin ndonjëherë. Shiko, ekziston gjithmonë ajo frika që për një gjë që ti nuk e shikon, pa le çfarë mund të ndodhë aty, por në fakt sistemi që ne aplikojmë në Shqipëri është i tillë që nuk të heq edhe mundësinë, nuk ta heq ty mundësinë për të parë edhe fizikisht zgjedhjen tënde. Çdo votues kur vetë zgjedh kandidatin që ai preferon, e shikon njëkohësisht në një ekran të një printeri zgjedhjen që ka bërë. Pra e konfirmon zgjedhjen që ka bërë elektronikisht në ekranin e pajisjes, e shikon fizikisht edhe në ekranin e printerit. Është një printer që printon fletën e votimit. Dhe në këtë printer ka të instaluar dhe një ekran, në fakt nuk është ekran, po është një dritare, xhami ku ti shikon fletën e votimit të printuar. Pra, nga kjo pikpamje mendoj që sistemi që aplikohet këtu në Shqipëri, makina që ne përdorim, është e tillë që lë thuajse as pak vend për të dyshuar në lidhje me zgjedhjen që ti ke bërë. Por gjithmonë ngelen shqetësimet. Dhe problemi nuk është edukimi i njerëzve për mbi përdorshmërinë e këtij sistemi, se
thash që eksperjenca e zonës 40 dhe bashkisë Vor tregon që njerëzit shumë shpejt familiarizohen me këtë mënyrë votimi. Por ishte Tirana, Vor, ndoshta në zona të thella, mosha të mëdha mund ta kenë edhe më të vështirë për të përshtatur me teknologjinë. Po patjetër qëndron kjo sfidë, por nëse ne do të kemi, prandaj thash, nëse do të kemi kohë në dispozicion për ta përgatitur procesin, atëherë me siguri që të paktën këto shqetësime do të adresohen mirë. Por nuk mendoj që elektronika dhe vetëm elektronika, përdorimi i saj është ajo e cila zgjidh problemet me zgjedhjet që kemi ne. Se kryesisht në fakt problemet nuk janë probleme që lidhen me ditën e votimit, kryesisht problemet lidhen me aspektet të tjera të standardit të integritetit procesit zgjedhor. Palët pretendojnë që ekziston fenomeni shqiblerës së votës, ekziston presioni i pushtetit dhe i qeverisë mbi administratën, apo dhe mbi votuesit në përgjithësi. Ekziston fenomeni i përdorimit të aseteve publike dhe të administratës publike. Pra këto janë ato pretendimet që ngren palët në lidhje me standardin, më së shumti në lidhje me standardin e procesit zgjedhor. Se sa qëndrojnë këto, pastaj ky është një diskutim tjetër. Por që evidentohen edhe në raportet të ndërkombëtarëve her pas here si fenomene. Po, patjetër dhe për sa kohë vëzhguesit, veçanërisht ata ndërkombëtar, të cilët ne i kemi pranuar si arbitrë dhe gjykues të zgjedhjeve tona, i kanë evidentuar këto si fenomene, do të thotë që ato ekzistojnë dhe gjithë secili prej nesh në mënyrë institucionale për ata që përfaqësojnë institucione, do duhet që ti adresojnë këto. Dhe me qënë se imi të ndërkombëtarë, do të ketë monitorim edhe nga në zgjedhjet e 14 majit? Po, ODIHR ka konfirmuar që do të ketë një mision të vëzhgimit të zgjedhjeve, i përbërë nga vëzhgues afat gjatë dhe afat shkurtër, pra dhe ata që do të vëzhgojnë ditën e votimit. Besoj dhe nga organizata dhe institucionet të tjera ndërkombëtare do të ketë vëzhgues vendor? Sot ishim në një takim që lidhe me sjelljen e medias në fushat zgjedhore dhe nga një pjesë e vëzhguesve, përfaqësuesve të organizatave të shoqërisë civile shqiptare, aty u deklarua që do të ketë vështirësi për mungesë të fondeve në vëzhgimin e zgjedhjeve në ditën e votimit nga këto organizata. Nuk di të them nëse do ketë ose jo, ka patur disa kërkesa nga disa organizata, por numri i tyre deri tani është mjaft i limituar. I limituar. Për herë të parë, pjesëmarrja do të jetë në kohë reale, edhe përqindja e votuesve do të jetë në kohë reale. Po synojmë që në këto zgjedhje, nëpërmjet një përmirësimi që i kemi bërë pajisjeve, të identifikimit elektronik, besojmë që do të kemi raportimet mbi pjesëmarrjen në kohë reale për çdo qendër votimi dhe për çdo bashki. Zotin Zilibash, financimi i partive politike në zgjedhje është një nga problematikat më shumë të diskutuar, ama dhe në zgjedhjet e fundit, shumë kandidat nuk dorëzuan dokumentet për të vërtetuar burimin e të ardhurave dhe parave të cilat kanë hedhur në fushat. Si zgjedhet kjo problematik? Cilat janë masat e marra për zgjedhjet e 14 majit? Ne mund të bëjmë aq sa mund të bëjmë dhe aq sa ligji na lejon të bëjmë edhe na krijon mundësi për të bërë. Por kjo është një çështje që është e vështirë, unë do të jem i sinqertë dhe realist dhe duhet ta pranoj të gjithë realitetin që është një çështje që sado performancë të mirë dhe të shkëlqyer të ketë institucioni KQZ-s, është shumë e vështirë që vetëm nëpërmjet ushtrimit të pushtetit nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ne të zgjidhim gjithë problematikat që lidhen me financimin e partive politike. Paratë që kandidatët të caktuar apo subjektet të caktuara mund t'i marrin nga jashtë apo edhe nga bota e errët e krimit, nuk ka asnjë mundësi që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve t'i verifikojë. Por të paktën për ato para të cilat qarkullojnë qoftë nëpërmjet bankave apo në mënyrë ose një tjetër, ti ke mundësi
ti trekosh se nga i marrin, flas për subjekte të lishme, marr nga biznese të ndryshme apo nga donatorë të ndryshëm, po këtu KQZ mund të bëjë shumë dhe ka vend për të bërë më shumë. Ne me mbështetjen e Këshillit të Evropës dhe me financimin e Bashkimit Evropian, po ndërtojmë një platformë të raportimit të partive politike dhe të kandidatëve, e cila më së paku do të rrisi transparencën mbi atë çfarë raportohet nga partitë e kandidatët në lidhje me qoftë me fushatat zgjedhore, po dhe në përgjithësi me aktivitetet e tyre politike. Jemi në një kohë ku janë zhvilluar shumë rrjetet sociale, Facebook, Instagram, shumë sponsorizime, shumë financime të cilat bëhen. Arrihen që të monitorohen, të kontrollohen, sepse janë shumë më të mëdha parash të cilat qarkullohen edhe përmes rrjeteve sociale dhe ndikimi është shumë i madh edhe tek qytetarët. Ne do të përpiqemi të bëjmë diçka. Krijuam një patëm një iniciativë në zgjedhjet e marsit, 6 marsit 2022. Vendosëm një kontakt të drejtë për së drejtë me Facebook për të marrë informacion në lidhje me ata që paguajnë parat për reklamat të ndryshme politike. Ishte një bashkëpunim shumë i mirë, me thënë të drejtën. Do të përpiqemi që këtë eksperiencë të krijuar në zgjedhjet e 2022-shit ta aplikojmë edhe për këto zgjedhje, por kërkonin të dhënat e marra nga Facebook me ato që deklaronin kandidat? Po, sepse pak a shumë në zgjedhjet e 6 marsi nuk është se të themi u bënami me financime. Ishin shumë të mëdha që shpenzonin? Jo, ishin shumë të vogla të cilat nuk është se krijonin në një përshtypje, por gjithsesi ne na ndihmoi për të kuptuar disa gjëra edhe për të vendosur kontaktin të paktën me këtë shërbyes në rrjetet sociale, sikurse është Facebooku. Do të përpiqemi të bëjmë të njëjtën gjë për këto zgjedhje, por ajo çfarë ka rëndësi të thuhet është fakti që edhe vetë mënyra se si këto rrjete operojnë, të pa e parë këtë operim me financimin e partive politike, ka nevojë për të rregulluar në legjislacionin tonë, edhe mandej pasaj edhe për çështjen e financimit. Gjithsesi ne do të vlerësojmë të paktën përsa i përket financimit të partive politike dhe shpenzimeve, çfarë ato bëjnë të tilla edhe në rrjetet sociale. Nuk e kemi bërë në vitin 2021, por do të përpiqemi ta bëjmë në këto zgjedhje. Edhe një pyetje tek rrjetet sociale. Një pjesë e kandidatëve ka nisur tashmë pavarësisht se jo zyrtarisht fushatën dhe në rrjetet sociale është mjaft e dukshme kjo gjë. Është shkelje? Do të gjobitem për këtë gjë? Tani ata janë qytetarë të lirë që janë vetë shpallur kandidat, akoma nuk janë regjistruar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, si të tillë, dhe ata do duhet të nënshtrohen disa rregullave mbi mënyrën se si bëjnë fushat zgjedhore dhe financat, vetëm gjatë periudhës 30 ditore. Këtë periudhë ligji ngarkon me monitorim Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Po përsa i përket pastërtisë e figurave të kandidatëve, nisur edhe nga zgjedhjet e jo zgjedhjet e pjesme lokale që ishin, po zgjedhjet e mëpashme ku një pjesë e kandidatëve edhe u larguan për shkak të problemeve dhe mos deklarimit që kishin në formular, është kohë e mjaftueshme? Ne kemi ndërtuar, e kemi ndryshuar në mënyrë radikale sistemin e administrimit të formularëve dhe të vlerësimit të tyre. Shpresojmë që sistemi i ri që do të aplikojmë do të na japi pamje në një kohë sa më të shkurtër dhe më të qartë. Nëse do ketë nevojë për verifikime më të thelluara mbi gjendjen e penalitetit të secilit prej kandidatëve, atëherë do t'i adresojmë kërkesat tek organi i prokurorisë. Në momentin e parë, ajo çfarë ne bëjmë është vlerësimi i këtij dokumentacioni bazuar dhe në informacionet që marrim nga Drejtoria e Përgjithshme e Gjendjes Civile dhe nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve. Dhe nëse konstatojmë që ka vend për një shqyrtim dhe hetim më të thelluar, sikurse thash, ja paraqesim kërkesën organit prokurorisë. Shpresojmë që me sistemin e ri që kemi ndërtuar në Komisionin Qendror të zgjedhjeve, pjesën e parë ta përfundojmë sa më shpejt. Krijoni ju, zoti Celibashi, një database të dhënash, pra nëse ka kandidat që rikandidojnë,
të ketë një bazë të dhënash? Po, i kemi dhe mund të shumë letë, mund të, kjo informacion mund të merret edhe nëpërmjet faqes internetit Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Pra kush ka kandiduar në zgjedhjet e 2021-shit, në zgjedhjet e 2022-shit, por edhe më parë, po për informacionin që ka qenë më parë, kemi disa probleme teknike për shkak të transferimit që kemi bërë të bazës së të dhënave e parke në përmjet takshit, tashmë në një provider tjetër. Mm-hmm. Fondet si do të ndahen? Do të vendosim pas datës 31 mars dhe pas si të jenë paraqitur listat shumëmërore të kandidatëve për antarë të Këshillit Bashkiak, pasi me pak fjalë pasi të janë regjistruar dhe kandidatët. Pasi vetëm në këtë moment ne do të kuptojmë se cilat janë partitë që realisht do të marrin pjesë në garë. Po në situatën e cila është aktualisht pra pa u paraqitur ende listat e Këshillit Bashkiak, mund të japim ndonjë detaj? Jo, sepse kujt mund të shkojnë fondet pra? Jo, nuk dua ta bëj tash sepse këtë, sepse nuk dua të spekuloj. Të presim se cilat do të jenë partitë që vërtet do të paraqesin kandidat, qoftë për antar Këshillit, qoftë edhe për kryetar bashkie. Sepse vetëm ato partitë do të përfitojnë fonde. Janë regjistruar deri tani 46 parti dhe 2 koalicione. Teorikisht, secila prej tyre mund të paraqesë kandidat si për antar këshilli, po ashtu edhe për kryetar bashkie, por historia dhe eksperjenca ka treguar që jo të gjitha partitë që paraqesin kërkesën për të regjistruar si subjekt zgjedhor, paraqesin edhe kandidat. Nëse nuk paraqet kandidat, nuk je subjekt zgjedhor dhe nuk merr pjesë në garë. Aktualisht që flasim, sa koalicione dhe sa forca politike kemi në regjistruar? Janë regjistruar 46 parti politike, janë regjistruar 2 koalicione, jemi në shqyrtin të kërkesës të temi, megjithse akoma nuk është paraqitur në formën e ligjit një kërkesë për regjistrim e një koalicioni tjetër. Janë regjistruar deri tani 5 komitete nismëtar, të cilët do të paraqesin kandidat për kryetar bashkie të mbështetur nga zgjedhësi, pra kandidat pavarur. Këto janë të dhënat deri në momentin që ne flasim. Parashikoni një fushatë të nxehtë te Kryesoti Celibashi për zgjedhjet e 14 maj, duke kemi 2 PD përballë mazhorancës. Këtë nuk di të them, nuk parashikoj dot gjë, por ajo çfarë do doja të thoja është interesi jo vetëm e institucionit të KQZ-s, por mendoj edhe i të gjithë neve që fushata të përcillet me tone sa më të qeta nga partitë politike, dhe sepse duhet jetë vetëm kështu rasti që votuesit të kuptojnë se çfarë është duke thënë njëri dhe çfarë është duke thënë tjetri. Nuk di të them nëse do ndodhi kështu, eksperiencat e zgjedhjeve të shkuara kanë treguar herë më shumë dhe herë më pak që fushatat zgjedhore janë karakterizuar ndonjëherë dhe nga një lloj agresiviteti, por këto zgjedhje shpresoj që të mos e kenë këtë karakteristikë. PD-ja e drejtuar nga Enkelida Libeaj dhe një pjesë e shoqërisë civile kanë pasur propozime për lista të hapura për këshilltarët e bashkisë. Kërkesa e hedhur poshtë nga PS-ja sepse nuk ka kohë të mjaftueshme për një proces të tillë. Cili është gjykimi juaj? Në momentin që flasim, nuk do të preferoja të jepja një opinion në lidhje për këtë. Natyrshëm që e kam një opinion për çështjen e, por tashmë në një lloj mënyre, si thua, gara ka filluar dhe çdo opinion imi si komisioner shtetror mundet të impaktoj qoftë mirë, qoftë keq interesat të grupeve politike të caktuar. Pas zgjedhjeve le ta bëjmë këtë diskutim. Teknikisht mund të ishte realizueshme? Do të ishte e vështirë për kohën që kemi në dispozicion deri në zgjedhjet e 14 maj, dhe për më tepër që do të ishte ndryshim radikal i rregullave të lojës kur loja sapo ka filluar. Por gjithsesi kjo është një çështje politike, nëse politika vendos që ta bëjë këtë ndryshim, ne jemi detyruar që ta aplikojmë ndryshim. Siç ishte edhe në zgjedhjet e 25 prillit. Mendoni se institucionet e drejtësisë zotit Celibashi duhet të procedojnë më shpejt kur kemi të bëjmë me çështje të cilat kanë lidhje me zgjedhjet. Dhe nuk i referojmë këtu vetëm situatës Partisë Demokratike, por edhe situatës Arlind Çorrit, kandidatit.
E para, nëse ligji ka përcaktuar afate për vendimarrjet e caktuar, do duhet që ato afate organet e drejtësisë t'i respektojnë. Unë nuk di të them nëse procedimi i organeve të ndryshme të drejtësisë, prokuroria apo sipas rastit gjykatë është në raport me kohën, ashtu sikurse ligji e parashikon. Nuk di ta them këtë, nuk e bëj dot këtë vlerësim. Më mungon kjo informacion më spaku, por ajo që është e rëndësishme të thuhet është që sidomos për çështje që lidhen me zgjedhjet, vlen që vendimarrjet të caktuara të merren, të ndodhin sa më shpejt që të jetë e mundur. Nuk do ketë dobi nëse ti merr një vendim për një çështje të caktuar kur kanë kaluar muaj apo vite. Duke vendosur në sikletë institucionet cilat merren me proceset zgjedhore. Cilat janë sfidat në Ilirian Celibashit për zgjedhjet e 14 majit? Po, në përgjithësi, organizimi i zgjedhjeve në Shqipëri është sfidë më vete nga shumë pikë vështrime, por më së shumti aspekti logjistik, teknik, mbikëqyrës i këtij procesi zgjedhor është sfidë. Zgjedhjet vendore në përgjithësi janë një sfidë e madhe nga pikpamja logjistike dhe angazhimit të njerëzve. Pastaj sfida është mbikëqyrja e procesit, monitorimi i këtij procesit, vendimarrja për çështjet e caktuara, pasi këtë bësh me palë që e vështirë ta pranojnë që ti vendos aty thjesht dhe vetëm bazuar në ligj, në momentin kur ajo vendimarrja jote është tërsisht jo sipas pëlqimeve të tyre. Kishte çështja apo gjëra që do doni që të ishin të realizuara për zgjedhjet e 14 maj dhe ende në Shqipëri është e pamundur? Nuk di të them, por krijimi një klime më të mirë përreth institucioneve që merren me zgjedhjet ndihmon në jo vetëm institucionet, por ndihmon në zhvillimin e një procesi zgjedhor të qetë dhe ju tregon edhe votuesve qartësisht se si ky proces po zhvillohet dhe rrit ose dëmton ose ul besimin e tyre në procesin zgjedhor. Se kur ju pyeta tek pjesa e sfidës në Shqipëri, për shumë mbanim rekord dikur për rezultate aq të vonuara të zgjedhjeve sa humte dhe interese ndonjëherë edhe i njerëzve për të parë se cili ishte rezultati dhe shpesh na bëni krahasime edhe me Kosovën, e di që ka sistem komplet tjetër edhe ka të mirat e të këqijat e veta, por në Shqipëri ka shumë problem. Hiq tre bashkit në të cilat do të jetë votimi dhe numërimi elektronik. Në pjesën tjetër mund të vonoj sërisht? Në fakt në zgjedhjet e 25 prillit ne kemi thyrë një rekord në kuptimin pozitiv, sepse shpallëm rezultatin e zgjedhjeve si për partitë politike, pa ashtu dhe për votën preferenciale, pra për deputetët që kishin marrë mandatin, brenda afateve që kishte parashikuar ligji. Dhe nëse sillni në kujtesën tuaj, në zgjedhjet 2025 nuk e patëm atë sagën që vazhdonte me ditë të numërimit të votave, edhe evituam, do shta patëm edhe fatë, por është më e vështirë të menaxhojnë zgjedhjet e përgjithshme apo zgjedhjet lokale? Po, zgjedhjet për kuvendin e Shqipërisë kanë më shumë interes, edhe duke patur më shumë interes, palët në njëre kanë të vështirë të vetë përmbahen, por e kanë edhe zgjedhjet për organet e qeverisë vendore atë tensionin e tyre dhe interesin politik. Ndoshta ajo aq sa zgjedhjet për kuvendin e Shqipërisë, por gjithsesi prapë ngelet interesi fort politik i partive politike për një rezultat të mirës. Dhe për të mbytur zotit Celibashi, e di që ndoshta do duhet të keni dhe eksperiencën e plotë të 14 majt për të përgjigje, por nga jo çka kemi deri tani, cila është diçka që do doni të ndryshonte më një herë pas këtyre zgjedhjeve për të përmirësuar për në zgjedhjet e 2025-s? Mënyra organizimit dhe funksionimit të komisioneve të niveleve të dyta dhe të treta dhe kompetenca dhe përgjegjësit e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në raport edhe me këto komisione, por në përgjegjësi me organizimin e procesit zgjedhor, ndoshta disa procedura do të duhet të jenë më të lehtësuara nga pikpamja procedurale, afatet e të tjera si këto. Pastaj ka dhe aspekte të tjera që lidhen me rolin e medias në fushat zgjedhore, rrjeteve sociale, financimin
e partive politike, të kandidatëve e të tjera. Kodi edhe kështu sikur se është ka nevojë që të shkruhet më së paku, të shkruhet më mirë dhe më qartë. Të të cili bërë që faleminderit që me gjithë kohën e ngarkuar ishit sot së bashku me mua në Kuo Vadis. Faleminderit dhe ju për ftesën. Zonja dhe zotrin, bashkë ndahemi këtu, do takojmë sërish të hënën ardhshme në orën 21. Atëherë, një javë sa më të mbarë. Natën e mirë.